Një tomografie politike së sotme shqiptare është libri që tashmë ka ardhur për lexuesit nga autori Zef Ndreka. Sipas Ndrekës, lexuesit do të gjejnë aty një analizë mbi një kronik politike të paprekur. Nuk e kisha menduar asnjëherë se do të përmlidhja analizat e mia për seatet edhe shkrimet në një libër. Duke parë edhe më pak emocione, duke parë më ftohtë, e shikoj se shumë çalon politika. Në vetvete është një libër që nuk i ka shpëtuar asnjë nga ngjarjet politike që kanë ndodhur, sidomos në dy vitet e fundit, janë ngjarje të ngjeshura shumë politike, është një kohë politike jo e rrallë që ndodh ndoshta edhe një herë në një shekull, një shtet. Të pranishmit vlerësuan perceptimin e autorit. Sipas tyre, ky është një libër i rrallë. A kjo pikpamje, unë them që ky është një libër që meriton respekt madh. Në tërsinë e vet, ky libër flet për stërzgjatjen e tranzicionit shqiptar përmes luftës apo lojës politike. Aty gjithashtu do të gjeni forma të ndryshme të kronologjisë politike të viteve të fundit, ashtu thjesht edhe pa devijuar as pak nga e vërteta, sipas autorit.